Ore, pasagjer ngele, mor burrë. Si s'të pash njëherë në timon? Apo harrova, s'di me i dhonë ti. E vërtet. S'kam timon unë, ku kam timon unë, s'e pata fatin tat. Ti timoni timon, muzika muzik, xhiro e xhiro, aritmetika aritmetik, po shyqyr më prezantove unik Katip. Ku i ke shokët më Ramë? Ku i ke ata që i veshën timon? Ata që firmosën për ty? O Lul, po Hysenin, e keni gju Hysenin? Tekst i rond, po ka i pasazh të bukur. Nigjoj, nigjoj, nigjoj çik. O Hysen, dy lidhe me hip hop si E, ta ndërpreva se i bite pastaj me një gjuhë gjona t'ronda që nuk të takojnë ty vlla, nuk janë për ne ato. O Rame! O Lul, hëmër Lul, nga po më thret sot? Vdeksha, s'të rrihet dot pa mua. Nga Athina, Rame! Pysin ku i ke shokët? E, këtë vjetër këtë cen, edhe në fund botës me ik, po me i vrim i bi ati fylli. Po boll se se ke kuptu ala më duket që s'ke as fyll mo, bufi ta dha e bufi ta mori. Tani ça të bëj unë, të nxora nga vrima, po fyllin tim nuk ta jap dot. Ti merresh me tramin, po tramin se deshe ti më Rame, se nuk villshe dot me tramin. Po jo mër vlla, më kërkun tram këtu në Vlorë e i thash tramin vetëm Luli mund t'ja u bëj. Unë me tramin tat larg qoftë mër Lul. E Rame, ke fillu të u morë me shokët e mi, e? Kishe kërku Hysenin që në mjes. Ja ku e ke Hysenin, o Rame. Rame. O Hysen, dy lidhe me hip hop si ki Hysen Gjurën. Rame, këtu jam këtu, njësia 4. O Lul, po shyqyr mër Lul e nxore një se pyet mileti a ke njeri, a je veç ti. Koalicioni Euroatlantik, Rame. Kandidat për deputet. Ke njësia 4. Hysenit i kam njoft babën, burrë zotni, nëse nuk e ngatroj unë. Ishalla i kanë gjatë jatën. O Rame. O Rame. O Rame! Na nxore gjumin, ke laqja ime vjetër. Me programin e Partisë Demokratike, me uljen e taksave dhe rritjen e rrogave, tavolinat e shqiptarëve do të mbushen plot e përplot.